توت داني كو كان راه دريتون اسلامي صديق بيغا مرتويا صاد منون تتور دي مينيست كوتر ونا ريتا پر دريتا تونا لولة تونا لا دي پريت مات جدش مورد تاس كان ديك تان جاو كرهنية اش پر بليت لا دي پريت دريتا تونا ما يسليوك شكيان سليبوها دريتا تونا نفديسن يان جاوز يان تمال بازمات ليرية ساد هنا دشيشي ساديك بيغس مرتويس برولا نيكوفي شبيرتروري Ferizoid, ma sti con gioco da smurt, da smurt. Sono che sappi a scofa, a scurgione un po' sopra. Poi fa il gioco da smurt, e poi so vai a lire. Shep. E ci sto. Zoti. Ta. Ai condor. Oh. Tu, lule tona kan hec, tu kan luftue, tu kan luftu drita tona. Po, unë menon të tur, se një mletë të turi po në vjen, 3 mletë janë ditët më të rona, më të fështjera. I më dhe zëtë ku fësha falë. Lazer çto kët mëngjes të bukur e ka bo zot i shërat e ka bo me ma dhe zot ku fësha fal të mëdhëja janë zhvillue lufta të mëdhëja janë zhvillue këshire sa mirë shantrat janë ndërtue falë gjaku dëshmorve ki popull për jetën i lirë u lafdi për jetën matë lafdi dritave tona për e një shpër blej për e një fësha fal zdo ven ka histori zdo ceptu ke që ujtën me gjak ka histori ka cilës pstilës ka histori lakdi për jetë e ma dëshmorve për e një ish për bleft për e një ish fësha fal që dhe shkollat me mësue edhe shkollat i kanë me mësu kejt opo shko ej opo e o rruga që në knallet e o Kosova lirë këtë të në shkani, të lirë jeni jo vlozër. Mos ka o shkavi më jo nalë në rrugë, më jo matretu me gro me thmi. As ke guzu me qelë gojen. As ke guzu me thpolë, kur gjo të kam shue, të kam guz gruën, të kam guz kejtë, as ke guzu me ja qelë gojen. Asat, shka po bënë. Shka po bënë. Ma mëre, më se prekë gjokë në dëshmorëve. Më mërë të rishkën e të orta janë të melë Kosove. Mëni, edhe to ka ju shbinë.
Es que ni yo con el desmoro veo tú que comís bien. Aquí yo comiendo. Comiendo paso. Ya. Eu. Zat mal curso foi. Zat mal curso foi. Regione ferizoid, ferizai, scuolat, oh, se che ne so, che ne amaru scuolat, che ne amaru cerlet, che ne amaru keit, ma sbani propaganda, ma stane che ne marue, curgion, che ne abon, che ne cuiemi, tas podolin, jak sto, rana propaganda, ma sbani, se këtu kur gjon s'kam punu, kur kush tjetër posa lullet e UÇK-s, dritat e UÇK-s, o edhe rrugët janë marue, janë shtru që me qarkullu në për këtë fshotrat e Kosovës. Kalanica, këto e kërë familjen Afrim Kalanica, drita jonë, Sluçan, Qero, që të e kohë, e shto, Afrim Kalanica, lavdi, lavdi për jetë që në shpia, lavdi për jetë Afrim Kalanicës, kushtë i sëndore komtore, lavdi gjithë dhe shmurve, u që për më bë, eu, që këtë drit lirije, Kosova e lirë, lavdi. Eu kumrina, o, shtimi e zecë. O, edhe këtu lapidori i dritës tërë, që lavdi për jetë e matë, lavdi i dritës tërë, perenia, edhe qëllë i mirë, po thot jena, qëllë i komu konë mirë, Kosova është e mirë, kur o qëllë i mirë. Eu. Majdan. Tu ka jo në arbrore mërshet të frimë. Lapti dhe shmorve, lapti dritave tona.